ton, tashmë ka një vendim drejtësisë për një faturë financiare 2.3 miliard lek, ku apeli thot, apeli administrativ thot, duhet paguar kjo. Po. Okej, okay, sepse gjykata ka gjetur shkelje. Po patjetër, por s'ka dalë vendim. Po përgjegjësia penale? Nuk shkohet deri këtu? Po jo, nuk shkohet, po të gjithë e kam parë me sy e vesh se si është shkatëruar rafineriat. Ka dhe përgjegjësi penale. Po absolutisht, të gjithë e dinë që ka një kontratë. Pra përveç dëmit që na ka shkaktuar, që i ka shkaktuar vendit ton, se sigurisht nuk bëhet fjalë vetëm për shtetin, kontrat... se çdo gjë është me parat tona, se jemi taksa pagues, dhe na detyrohet 2.3 milion lekë, ju thoni që duhet ketë, duhet shkojnë më tej, sepse duhet ketë pra hetim. Duhet ndiqet dikush penalisht për këtë. Por çfarë do? Një kontratë e shtrirë ndër vite 2008, 2009, 2015 në gjyq, 2016 në 2023-shin prapë gjyq, pak në vetëm gjyqeve 7 vite. Pra një vepër penale, po them shkatërimi i pronës, shpërdorimi i detyrës, mos respektimi një kontrate, plus minus mund të jetë 3 deri në 5 vite, maksimumi i dënimit. Të gjitha këto janë të parashkruar në këtë situatë. Pra, këta e kanë parë që kanë një kontratë, duhet bëhet një rafineri nafte. Nuk ka rafineri nafte. Ku është rafineria e naftës ekzistuese? U shkri, u prish, u sheshua. Po tani, si ndodhi? Ndodhi ditën, ndodhi natën. Kur unë ka punuar ditë dhe natë, duke thënë, unë kam një kontrat. Okej, okay, ka një afat kjo kontrat? Ka një minister, ka një zyrtar, ka një drejtues, ka një drejtor, ka sot institucioni vijushmëri dhe vazhdimësia, absolutisht po. Ju arse rëshini dhe mëtej, logari kurumit. Se ka arritur deri këtu, pra, si ka mundësi që kjo kontrat që ka kaq vite, vazhdojnë jo, dhe... vetëm nuk është zbatuar si që është nënshkruar për interes publik, që shteti abuzi... shqiptar do merte 4% të vlerës për punimit të naftës e cilë do të kishtë një infrastruktur teknologjisë lartë si pas kontratës që kështë marrë për si për kurum, jo vetëm kjo nuk është, por sot nuk është as teci i shkuar. Tani, nuk është teci i shkuar, sepse kjo kontratë mund të prishe, shtetë shqiptare pa disë të kurumi, por amat kishte një aset dhe mund të negocionë me i kompani tjetër. Aseti nuk është, kontrata nuk është zbatuar, po se vetëm me dy e gjyqesh, ok, ja ka fituar shtetin gjykata administrative, po procesi penal, po Prokuroria e Elbasanit, e cila ka kompetencë territoriale të Cerikut, po Prokuroria e posaçme kundër krimit dhe korrupsionit. Pra,